absolutisht një gjë u siguroj ju edhe shqiptarve, që çdo opsion përfshi atë që thart jush, është 100% i mundshëm. Ne nuk dorëzohemi, nuk dorëzojmë kushtetutën. Ne në parlament, nga parlamenti nuk largohemi, por në parlament ne do të mbrojmë të drejtat kushtetuese të deputetit që janë njëkohësisht të drejta kushtetuese të gjitha atyre që kanë votuar popullin, që kanë votuar opozitën. Pavarësisht deklaratës së zotit Vullnet, si në ditën e